Mirë, kthehemi në studio, do ndalemi tashmë në hapësirën e intervistës për diskutuar për gjitha problematika që vinë në rajon, por edhe më gjërë. Liderët e G20-s u pajtuan një deklaratë të përbashkët, e cila erdhi pas një samiti dytitor, kishte në fokus problemet globale, por po ashtu edhe zhvillimin dhe ndërveprimin ekonomik. Për diskutuar më gjërë, por edhe për çështjet e Kosovës, të ftuar në studion kam analistin dhe studiuesin Ardian Muhaj, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Atëherë, zoti Muaj, edhe presidenti Narendra Modi, që ishte mikpritësi i samitit të G20-s me liderët më të fuqishëm në Europë dhe më gjërë, e kishte theksuar që marrëdhëniet diplomatike, nënshkrimet dhe deklaratat nuk do të ndërpriten për shkak të konflikteve gjeopolitike. Por a duhej që në këtë samit të shmangej lufta në Ukrainë dhe ajo kritika e drejtë për drejtë? Atëherë, vetë vendi mikpritës ishte i tillë që është tregu neutral në rastin e konfliktit në Ukrainë, dhe ka një përje për të shikuar këto grupimet, G20-en, G8-en e tjerë, për të shikuar si dëshmi e superioritetit të perëndimit, le themi, të zhvilluar, por vetë fakti që në këtë rast tregohet aspekti përfshirës, gjithë përfshirës i gjitha palëve, do të ishte më çuditshme sikur të kishte një deklarim superioriteti nga ana e bllokut perëndimor haptas, dhe pavarësisht komenteve të ndryshme, pavarësisht ndjesisë se bloku perëndimor ose vendet e zhvilluara të veriut, hemisferës veriore, dolën disi më të zbutëra dhe disi në pozita, disi më të lkundura, mendoj se është kejt normale që edhe jugu, global, si shuot me këto vendet e Brexit dhe tjerë, të ketë zërin e vetë, përndryshe përse do ishte G20-a. Pra, edhe vetë India, vendi mikpritës, është një vendi cili nuk mund të vendosej në një pozitë që dilë të jashtë vetë vetës, jashtë neutralitetit të vetë, dhe... Pra ishte e pritshme, dhe ishte e pritshme dhe mund të meret, sepse samiti i vitit kaluar që u zhvillua në Indonezi, ishte me i fort, me i qartë, me eksplicit në dënimin e agresionit rus në Ukrainë, shtu që do ishte një përsëritje, ndoshtë edhe jo shumë produktive e të njëjtave gjëra të cilat janë theksuar në samitin e kaluar, shtu që besoj që ishte më ekuilibruar dhe më përmbajtësore, sepse në deklaratën e rënë dakord, nuk kemi tashmë identifikim aktorësh, por kemi më shumë parime, pra parimet janë të njëjta, që rëndin ndërkombëtar, marrëdhëniet ndërkombëtare, ligjet ndërkombëtare duhet ruhen, pavarësisht, pa emërtuar saktësisht, transgresorët, ata që i thyejnë, dhe besojnë këtë rast, merë edhe më fuqi, ka edhe më forcë, kur theksohen parimet dhe nuk shkohet tek dënimi konkret, sepse vetë formati i G20-s nuk është për dënuar dhe nuk e ka atë tagër që dënoj një, sepse është shumë divers, shumë ilarmishëm, ka fuqit të cilat kanë qëndrime ose edhe vetë sisteme kajtë të ndryshme, kështu që është pothuajse pa mundur që dilet me vendime dhe deklarata konkrete kundrejt një vendit saktuar. Me gjitha të kjo besoj vënë duke edhe disa gjëra. Marrëdhënien që gëzon India me Rusin, dy superfuqi, çfarë do të thotë gjithë kjo? Duke pasur parasysh se në këtë rrugë ishte edhe Joe Biden, i cili më pas edhe u largua. Një ndër vende që po furnizon Ukrainën me armatime, ndërkohë që kritikat e drejtë për drejta pra në çdo moment janë anashkaluar. Pa tjetër, por besoj se bota është shumë më madhe, është tragedi, realisht, ajo që pëndonë në Ukrainë, por jeta dhe bota është shumë e madhe, konflikte ka edhe në zonat e tjera, pra që mund tjenë në përmasat e ngjashme, shtu që përqëndrimi interesat e hemisferës vejor, blokut të zhvilluar vejor, euroatlantik le themi,
nuk janë të njëjta, nuk janë identike me vendet e jugut global, me vendet e mëdha, dhe edhe për shkak të afërsisë gjeografike, India, madje edhe Kina, janë të detyruara që të kenë një farë, ose të kenë një neutralitet dhe dakordësi ose bashkëpunim me fqinjët, që në këtë rast është Rusia, ose të kemi një luft me styre. Që si duket ata edhe vetë samiti, tregoj anën e vetë pragmatike, nuk shkoj tek pjesa shumë ideologike dhe retorike, por pranoj realitetin, i cili mbase nuk është i bukur, por pra kishte një qasje pragmatike në këtë samit. Besoj se edhe ndikimi i Indis si fuqi në rritje, si fuqi me ndikim global tashmë, besoj se ka ndikuar këtë që të negocioj edhe termat e shprejhjes, e deklaratës përfundimtare dhe të vetë formatit të takimit. Në fakt, u arrit edhe një marrëveshje, një plan për një korridor të transportit detar dhe hekurudhor që do lidh Indin me lindjen e mesme dhe Europën. Ju besoni se do ketë vërtet një lidhje pas krijimit edhe të kësaj strukture, le të themi infrastrukturore, por që mund të krijojë një lidhje shumë të fortë tashmë ndërmjet lindjes edhe perëndimit? Besoj se kjo është zhvillimi më i rëndësishëm. Po. Pika më e rëndësishme që duket sikur nuk kuptohet tërësisht rëndësia e saj, sepse është edhe një goditje gjeostrategjike për Rusinë. Po. Sepse e sill pikën e rëndësishme së komunikimit global mes jugut global dhe blokut perëndimor euroatlantik e sill në larg sferës ruse, pra korridori, si thosh, në pragmatike është një goditje e tërthort, por shumë e fuqishme për interesat ruse, sepse si thosh, kërkon të krijojë një korridor komunikimi të drejtë për drejtë nëpërmjet jugut të Himalajeve, le të themi, ose pjesës malore që ndanë dy pjesë të Azisë në jug dhe veri, direkt mes Kinës, Indis, lindjes mesme dhe Evropës, dhe nëse investohet në të, nuk them se nëse arrihet, sepse kjo është një përpjekje historike, është një përpjekje e njerëzimit që në fillimet e tij që të ketë një rrip komunikimi të vazhdueshëm mes ajo rruga e mendafshit, e ka qenë praktikisht originalisht kjo, pra përmes Indis, pastaj ka lviz në veri ose në jugt Himalajeve, ose e degëzuar, por nëse investohet në këtë drejtim, është një zhvillim shumë pozitiv për gjithë globin. Dhe shpresoj që kjo të mos mbetet thjesht në letër dhe sa për të përmbush qëllimin e takimit të rrallës. Po nuk ishte një ftesë në këtë summit për presidentin Zelenski, ndërkohë që Vladimir Putin refuzoi vetë që të merrte pjesë. Tani nuk presidenti Zelenski është në mes të një konflikti dhe plus asaj që duke qenë se shumica ose një pjesë e madhe e antarëve të G20-s janë neutral ose në anën e Rusisë, besoj se ka qenë edhe një zgjidhje diplomatike që përderisa mungon ose vetë mungon pjesa ruse, të mos jetë as pjesa sfiduese në konflikt, sepse përndryshe këtë kjo neutralitet i qëndrimit dhe i deklaratës dhe i këtë takimit do kishte rënë thjesht nga prezenca e njërit palë dhe jo palës tjetër. E kuptoj. Nëse ka qenë një zgjidhje diplomatike e mirë pranuar nga gjithë. Si do shkoj pjesa e Ukrajinës? Pra, shohim që SBA-t po përforcojnë armatimet e tyre, po shohim tashmë edhe armatimet le të themi më të specializuara, lufta atje vazhdon, civil të vrarë, kur mund të marrë fund e gjithë kjo luftë? Dhe nëse këto samite nuk mund ta vënë theksin te lufta që po zhvillohet, kush duhet ta vërtheksin dhe si mund ndalohet?
Praktikisht nuk ka mekanizma ndërkombëtar të geopolitik, geojuridik, që t'i ven fret, që të ndalojnë një konfliktet tila. Sepse bëhet fjalë për aktor global, të cilët, si që teksuam, nëse mund të arrinë që të sfidojnë edhe rendin ekzistues dhe të krijojnë ose tentojnë krijojnë një rend të ri me rregulla të reja, lloje të tjera. Kështu që por si konflikt është shumë e vështirë të thuhet, gjithçka varet nga situata në terren dhe këtu ka diçka që është mbase edhe nuk theksohet nga njëherë, janë dy kundërshtar që e njohin shumë mirë njëri tjetrin. Dhe janë në pozita pothuajse të barabarta dhe si thush pozita ushtarake apo pozita ushtarake, pozita në gjitha aspektet janë në pozita sepse nëse Rusia është më e madhe se sa Ukraina, Ukraina ka si thush ka investime, ka ushtri, ka forca të mobilizuara në po është gjithmonë që fish. Ukraina e ka ushtrinë shumë më të përgatitur se sa pale ruse. Të paktën edhe mbrojtja që ka vjuar deri tani tregon që ka. Dhe ndihma e aleatëve të Ukrainës e ka sjell pikisht këtë përballje në një pikë barazimi që është e vështirë të ketë një fitues. Fituesi besoj se nuk mund të vendoset në fushën e betejës, pikisht për shkak të se dy kundërshtarët e njohin shumë mirë njëri tjetrin, por shpresojmë, ne duhet shpresojmë që pakten liderëve, sidomos pjesa e agresorit, pra presidenti i Rusisë, Putin, të ketë ose vetë shteti rus të rikonsideroj objektivat e veta dhe kërkoj ose të pranoj arritje në një marveshe në tavolin, sepse është shumë e vështirë nëse një konflikt ushtarak nuk zgjidhet me, si thush, në momente të para, pra jemi ndojim në vitin e tretë pas disa muajsh, dhe nëse nuk zgjidhet shpejt, atëherë mbetet pothuajse një konflikt i përhershëm. Gjatë që s'mbyllet kollaj. Mirë, në fakt dua të ndalem tashmë edhe në rajon, ndonë se fatmirësisht nuk kemi një konflikt të tillë të madh, tensionet vjojnë dhe bëhet fjalë për veriun e Kosovës, për plasja Kosovë-Serbi. Pas dy ditësh do ketë edhe një takim në Bruksel, Kurti dhe Vučić. Presidenti Avjosa Osmani ka theksuar edhe në Bordobrion heqjen e sanksioneve nga ana Bashkimit Evropian. Mendoni se mund të ketë një marrëveshje pa heqjen e këtyre sanksioneve ndaj Kosovës? Ose të paktën a mund të zhvillohet kjo tryez? Marveshja është dëmtuar që me vendosin e sankcioneve, sankcionet nuk janë dajta, janë totalisht papranushme, por rrugtimi dajt kësaj situate cila për qenë të sinqert është jo e duhura, jo ajo që do të dëshironim ne, dhe gjithë kjo përpjekja për ta sjell, për të hynë takim, me një barazi trajtimi nga ana e Brukselit ndaj dy palëve, është praktikisht është një dobësi taktike e jona, arsyet pse kemi mrit në këtë pikë janë të shumta, rrugtimi është i gjatë, janë probleme dhe paaftësi që janë akumuluar, por që sanksionet janë të padrejta, totalisht padrejta, është fakt. Mënyra se si janë pranuar që të vendosen, mënyra se si janë arrit në atë pikë, mënyra se si kërkohet që të hiqen, mënyra se si do përballemi me ose do shmangen këto sanksione dhe mënyra se si do përfundojnë janë çështje për të trajtuar dhe besoj se e kanë dëmtuar tashme, pra nuk bëhet fjalë vetëm për takimin e ditës së enjtë, por e kanë dëmtuar imazhin e Kosovës, edhe të shqiptarëve në përgjithësi, por në fund fundit imazhi nuk është gjithçka,
Po, ka dhe... një detyrë më thelbësore Kosova nëse ka bërë këto gabime, sepse është teksuar shpesh, nuk e di nëse ju bini dakord me mua që edhe Kosova ka pasur ndonjëherë ndoshta deklarata të nxituara mos koordinim me ndërkombëtarët, çfarë solli deri në sankcionim. Por mendoni se ka një detyrë cilën tashmë duhet ta shohë me shumë kujdes nëse raporti me ndërkombëtarët u acarua pak, duke u sjellë sërish në neutralitet. Problemi është se i japim shumë rëndësi lëndimit të ndërkombëtarëve. Dhe kjo është, si thosh, kjo është pjesë e mos menaxhimit të duhur nga ana jonë, sepse kemi një në Prishtinë pushteti, qeveria, duket se e ka me shumë ngut, me shumë këmbgulje që të dominoj skenën politike brenda Kosovës dhe njëkohësisht edhe të ketë sukses në përballjen me Serbinë dhe në kurimin e imazhit ndërkombëtar të Kosovës. Ndikon kjo se është një shtet më i ri dhe më i brisht? Patjetër, por tashmë një shtet me 3 dekada, po thuj se liri dhe me 2 dekada parasi, nuk është i, nuk mund të konsiderohet i ri. Okay. Dhe këto është problemi se nuk duhet sillemi si të ri, si të pa njohur, si të pa merituar dhe të gjitha këto e kanë sjell situatën në këtë pikë. Qeveria nuk, si thush, duket se ka prioritet shumë dominimin politik skenës politike, pa ka shumë prioritet fitoren brenda Kosovës, brenda spektrit politik. Opozita, për fatkeq, vazhdon të mos mësoj, sepse në opozit, si regull në opozit, je për shkak sepse ke ngel në klasën e provimeve, në klasën e zgjedhjeve të sovranit. Pra, sovranit ka vendos që ti të përsritesh, të jesh, të ka vendos 4 dhe ti do tani. Çdo opozit e cila nuk merr mend për aq kohë sa është në opozit, ajo është do jetë ndështuar edhe në qeveri nëse vjen. Dhe ua përshtërson dhe procesin? Ne shumë, pa dyshim, këtu duhet kemi në bashkëpunim të plot opozit-pozit. Çfarë ndodh me pozitën, si që thash, ajo ka hallin e opozitës. Pozita nga anë e vetë nuk edhe është shumë interesante, shumë problematike, sepse nuk e parasjet situatën si problematike për Kosovën, po vendimet e qeveris po lëndojnë ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët nuk lëndohen Kosovën, Kosovë lëndohen dhe interesat tona. Okay. Është, pra, dhe është shumë e çuditshme se si të ketë një boshllëk përmbajtësor narrativës dhe të prezantimit të ideve nga një opozitë e cila mundet ta shfrytëzoj për të mirën e Kosovës, që ta orientoj edhe qeverinë që të shkojë. Ata, nga gjitha ato analiza e mënyrës se si kanë prezantu problemet e deri tashme, nuk thonë për shembull që këtë veprim duhet ta bëjmë për hir të Kosovës, po që të mos lëndojmë ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët janë në vendet e tyre, kanë punët e tyre të zgjidhura në mënyrat e tyre, në debat dhe në shqetësimin tonë është Kosova. Jemi në fund, çfarë presim nga ky takim ditën e njëjtë? Që është një përballje që vjen pas një gjuhe retorike të ashpër. Nga ky takim i të njëjtës presim një takim tjetër të një javë tjetër në një kohë tjetër, por unë nuk besoj se mund të kemi dhe vetë dialogu, sepse pra janë disa takime dhe shumë dhe probleme. Plus asaj që palët hynë në takim pa ndonjë premtim për afrimi, kështu që unë besoj se maksimumi do të bien dakord që të vazhdojnë sërish dialogun, por që nuk do të ketë ndonjë avancim dhe besoj se dialogu është kompromentuar, është korruptuar që në fillim dhe duhet rikonceptuar, rikonsideruar edhe vetë dialogu. Ju falenderoj shumë për kohën dhe për bisedën tuaj. Faleminderit, ishte knasi. Mirë të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen, përfundon këtu ky edicion informativ Bashkë Mirupafshim.